Korrupsioni në policinë e shtetit është i përhapur në mas, rreth 33% e qytetarëve shqiptar kanë dhënë këtë vlerësim për uniformat blu. Mënyra më e përhapur e korrupsionit në polici vlerësohet që të jetë dhënia e një rrëshfeti, ndërsa shërbimi më i korruptuar vlerësohet policia rrugore. Drejtori ekzekutiv i IDM sot Iraq Hroni ka deklaruar se të dhënat e këtij studimi janë perceptimi i qytetarëve. Mesazhi im është që tashmë duhen parë gjërat jo thjesht në çështje individësh, por duhet parë çështja shumë më thellë në aspektin organizativ të organizatës policisë. Zëvendës ministri i Brendshëm Ilir Mustafa Raj pranoi të dhënat e studimit, por sipas tij ka përmirësim sidomos në besimin e publikut te policia, ndërkohë që premtoi se shumë shpejt çdo polic do të pajiset me nga një kamerë për të shmangur mundësinë e korrupsionit. Patrullat e policisë për instalimin e kamerave, duke synuar nga njëra anë evitimin total korrupsionit dhe nga ana tjetër mbrojtjen e qytetarit dhe kapacitetin ton për të provuar çdo ankesë. Por do punojm deri kur të arrijm që çdo punojs policie të ketë në trupin e tij një kamera e cili do të shërbejë si garanci për të dy palët, si për punonjësin e policisë, por mbi të gjitha për qytetarin nga abuzimi me detyrën, nga korrupsioni apo sjellja jo e duhur e punonjësit policisë.